prodhohet dhe besoj shitet në vendet e varfra të Afrikës, sepse dhe ato tregjet kanë. Izraeli e prodhon dhe i shet në ato vende. Po kështu edhe ndar shitet në vendet afrikane. Si e ndar kudo? Pra mund të tregtohet me pjesë pule dhe ne nuk e dim që ajo është pula e laboratorit që është krijuar nga Izraeli? Është pulë është ajo. I ka të gjitha tregusit komplet dhe shitet. Edhe misha tjena vi ne që themi ne e kemi të rregullt, ai që vi nga Brazili ose mund të jenë të klonuar ata. Ska, se kanë shihet pothuajse dhe ngjyrat një lloj. Asgjë nuk e dallon një kafshë të klonuar nga në shi e kanë fjalën si mish. Si mish nuk e ashtu. Fare. Ata e bëjnë të tillë që edhe të jetë e butë, të jetë e fortë, siç pas lopa për shumë, po të jetë kau, do të fortë. Po të jetë lop pak më të butë, po të jetë viç e do të butë fare. Që edhe klonimi bëhet identik. Sipas sipas asaj. Po ka kosto për ta kuptuar, ka kosto pak më të vogla? Kosto është më gjithmonë më lart. Po atëherë pse zgjidhet? Jo, tani ka arritur ai 2.6 dollar doli kosta një kile. Sa doli kosta? 2.6 dollar tani me këto të reja. Kilogrami i mishit të klonuar. Mishit të klonuar, po që nga shumë herë më i lirë se sa 2.6 doli. Po mishi se që blen ne. Sipas atyre dënave që dalin këto të fundit. Alban, se the që shitet në vendet e Afrikës, kjo është edhe arsyeja pse se për shkak të çmimit të ulët 2.6 dollar thot profesori kilogrami i mishit të klonuar. Që i jep mundësi çdo qytetari të varfër të konsumojë mish proteina. Në Gjermani, në Mosgaboj, para disa muajsh është hapur restoranti i parë me mish laboratori. E shiko? Si është të paktë nga e çfarë ke parë, ka pasur njerëz, është bërë viral, edhe në rrjetet sociale, ka pasur njerëz që shkojnë blejnë e konsumojnë? Kanë zitë kërështjen? I bërë reklam.